Në bilancin javor lidhur me operacionet në kuadër të zbardhjes së ngjarjeve kriminale, goditjes së kultivimit të drogës dhe paligjshmërive të tjera, policia e shtetit bën me dije se gjatë kësaj jave janë arrestuar 115 shtetas, 270 janë proceduar penalisht dhe 25 janë shpallur në kërkim. Janë kapur në total 38 persona në kërkim, nga të cilët 36 në kërkim kombëtar dhe 2 në kërkim ndërkombëtar. Sa i përket veprimtarisë së kultivimit të drogës, janë kryer 8 operacione me 12 të arrestuar, përgatësisht në Matë, Sarandë, Pukë, Fier, Korçë dhe Elbasan. Sipas policisë, janë sekuestruar 51 kg lëndë narkotike kanabis, sasi heroine, mira, bim, kanabis, shumë aparash të përfituara nga veprimtaria e ndryshme kriminale, medikamente të kontrabanduara, automjete, aparatet celulare e tjerë. Tre operacione kanë patur të bëjnë me armbajtje pa leje, përfshirë rastin e ish efektivit të Reneas Remal Rada, të cilit ju zbuluar se në alarmësh. Policia shtetit thot gjithashtu se janë ndjekur ligjërisht 42 raste të dhunës në familje, janë goditur 20 raste të krimeve mjedisore, 5 raste të organizimit të lojrave të fatit dhe 4 të vjedhjes së energjisë elektrike. Në fushën e krimit ekonomik janë evidentuar dhe goditur 26 raste dhe 11 raste për zjarrvënje të qëllimshme. Ndërkuara, 67 për drejtim mjeti në efektin e alkoolit, 39 për qarkullim në sens të kundërt, ndërsa në pranga kanë përfunduar 35 persona. 15.512 është numri i masave administrative për shkeljet që janë rrezik për përfshirje në ngjarje rrugore. Sa u përket kontrolleve në vijën bregdetare, janë bllokuar 7 mjete lundruese për kryerjen e manovrave të rrezikshme në perimetrin e sigurisë në plazhe.